Krahas të arrestuarve gjatë operacionit policor Forca e Ligjit, që u zbatua dje në mëngjes në fshatin Nikel të zonës së Krujës, uniformat blu kanë sekuestruar 2 armë zjarri të tipit pistolet, 4 armë gjahu, 5 armë të ftohta, një sasi të konsiderueshme fishekësh, disa dylbi, si dhe një sasi të hollësh prej 39.000 eurosh, 1.200 dollar amerikan, lek e tjerë. Njëkohësisht uniformat blu kanë sekuestruar edhe një automjet të blinduar. Burime zyrtare policore në përfundim të operacionit kanë bërë të ditur se ndërhyrja e policisë së shtetit erdhi pasi veprimtaria hetimore disa mujore, e cila kishte konsistuar në përgjimin, ndjekjen dhe gjurmimin e elementëve kriminal dhe mbledhjen e të dhënave në rrugë operacionale me qëllim evidentimin sa më të plot dhe sa më të qartë aktiviteteve kriminale të personave të dyshuar. Pas shoqërimit të disa personave në fund, policia ka njoftuar se janë arrestuar Lutfi Haka, Maregren Haka, Ylli Çangu, Skënder Leza dhe Walter Bami. Mes të tjerësh, ata akuzohen për mbajtje paleje të armëve të zjarrit dhe municione luftarake dhe pastrim të produkteve të veprave penale. Dje në mëngjes, forcat e shumta të policisë së shtetit, duke përfshirë dhe njësi speciale të forcave të ndërhyrjes së shpejtë dhe rënes, kanë ndërmarrë një operacion të gjerë në fshatin Nikel të zonës së Krujës, duke vënë në pranga disa persona të dyshuar për vepra të ndryshme penale, që nga vendosja e lëndëve eksplozive deri tek prodhimi dhe trafikimi i lëndëve narkotike. Burimet policore kanë bërë të ditur se operacioni policor i koduar Forca e Ligjit kishte nisur që një natë më parë, kur efektivat e policisë së shtetit kanë rrethuar thujse gjithë fshatin Nikel. Më pas teksa kanë shkëputur energjinë elektrike, duke zhytur gjithë zonën e errësirë, mjetet dhe efektivat e policisë së shtetit kanë hyrë në fshat. Operacioni policor ka nisur rreth orës 5:30 të mëngjesit, duke sillë si rezultat ndalimin e personave të dyshuar për vepra të ndryshme penale.